Mërzia, piklimi, shpesher njeri unë e kaploj, dhe kjo është një djenje, që e përjetojnë njerëzit në jetë. Por falë Zotit që kemi këshillat e ti, dhe falë Zotit që na ka dërguar profetin Muhammed dhe familjen e ti, dhe të cilët na mësojnë se, ku shpiklohet shumë, trupi do t'i sëmurët. Piklimi është gjysma e pleqërisë. Brenga e shkrin trupin. Brenga dhe piklimi e dobëson zemrën sikur që smundjet e dobësojnë trupin. Ndërkaq, Zoti i lartësuar në surën Yunus ajeti 62 na garanton dhe na jep shpresë se pa dyshim dashamirët e Allahut nuk friksohen dhe nuk pikëllohen kur për asgjë. Prandaj të dashur miq, pikëllimin merreni si një emocion, si një gjendje që duhet të kaloj. Mos u friksoni, mos u pikëlloni. Pikloni, mos u mërzisni, por dashurojeni Allahun, sepse dashamirët e Allahut kur nuk piklohen dhe nuk friksohen.